Lidhja Demokratike e Gruas ka organizuar pas ditën e ndjeshme një marshim duke ngritur zërin kundrejt pakënaqësive, mungesës së gjithë përfshirjes në institucionet shtetërore dhe të tjera problematika me të cilat përballen gratë e qytetit të Durrësit dhe jo vetëm. Me pankarta në duar ato kanë përshkuar sheshin Liria duke u ndalur në shëtitorin Taulantia, një marshim ndërgjegjësues ku gratë pjesëmarrëse e vënë theksin te paparazia dhe padrejtësia kundrejt tyre. Ne gratë e Durrësit jemi mbledhur sot për të bërë një protest paqësorë për treguar që ne gratë nuk duhet të dhunohemi. Ne duhet jemi të barabarta, si kurse edhe meshkujt, duam barazi gjinore dhe asgjë më tepër. Po arsyeja kryesore dhe për ato që është ngrit gruaja që në fillimet e kësaj proteste është për barazi gjinore, për të drejtat e saj. Sidomos në këtë kohë që drejtohemi nga kryeministri Edi Rama, drejtat e grave, ose më sakt figura e gruas është ulë shumë. Synojmë që të hapim sytë grave të tjera, jo të krahut tonë se ne dihet që nuk kemi për të votuar atë njëri dhe atë kra politik që e ka shkatru këtë vend. Do me thënë, ka shku aty ku nuk mban më, sa që gjithna u kanë largu fëmit, janë largu të afërmit tanë, kemi ngel pleqt në përshpia. Në këtë aktivitet morën pjesë edhe të rinj dursak, duke u solidarizuar me zërin e figurës femërore që kërkuan më shumë të drejta dhe përfaqësim në institucionet shtetërore.